Shkurtimet e fondeve kanë ndodhur në drejtim të prodhimit dhe zhvillimit rural. Nga 10 miliard lek gjatë 2023-it, buxheti ulet në 7.2 miliard lek në 2024-ën. Ndërko ekspertë të fushës tregojnë edhe se sa para duhet të ketë në dispozicion sektori për të ecur për para. Unë them minimalisht ka nevoj për 800 milion euro. Minimalisht për të kapur atë ritmin e një konkurence dhe për të bërë një faktor shumë vendimtar, pavarësisht se kemi të dhëna statistikore të mira mbi penetrimin në tregje. Me gjithë fondet e cunguara, nga bujqësia pritet shumë vitin e ardhshëm, Ministria e Financave dhe Ekonomisë parashikon që eksportet bujqësore të arrijnë në gati 51 miliard lek, duke punësuar rreth 568.000 vet.